vështirë, më shumë e pas kontakt në këtë, me topin. Po, në këtë, në anën defanzive shëndron në 5. Dhe në këtë rast, shpesh herë Gjaka është futë edhe mes dy qendërmbrojtësave, ku ka luajtur rolin e qendërmbrojtësit kryesor. Do të thonë, kjo e ka bërë që ky lojtar të del në sipërfaqe, se në çfarë shohmi, Gjermania ka pas posedimin e topit, ka pas sulmet, po ndërprerje dhe organizimin e ndeshjeve në po ato situata, në ato hapësira këta e kanë bërë shumë sakt. Dhe këtu ka dalë në situata, ka pas duelet fitum, ka pas topa të rikuperum, ka pas edhe ato pak pasimet të cilat i ka pas të sakta. Po interpretimin e lojës të cilën e kanë pas Zvicrand lidhet krekput me Gjakën. Do të thonë çdo organizim i lojës apo për shpejtim apo nga dalësim varet prej Gjakës. Do të thonë ai është playmakeri i cili i jep pasqyrë se si do të organizohet mënyra e lojës Zvicrand. Po mund bëni përshtypje se ndeshja kundër Skocisë nuk ka qenë më e mira e Zvicrës, ndërsa sot treguan shumë kvalitet edhe mbyllën korridore të cilët edhe Gjermani i patën. Do të thonë Kimi në anën e majt nuk ka pas shumë ato depërtimet për shkak se me 5 në mbrojtje është preventu pjesa e krosimeve. Anën tjetër janë munduar edhe Gjermani nëpërmjet Rudigerit dhe ta të shtyjnë brapa me Aindrich i cili mund ta luajë atë organizatorin. Edhe këta po Zvicra ka qenë shumë kompakt dhe nuk ka lënë hapësira në mes reporteve. Për atë, minutat e fundit edhe Gjermani bënë shumë ndryshime, shumë rokada, foto një lojtari cili nuk i duhen shumë hapësirë, shumë minuta fëllkrik dhe realizoi atë golin e barazimit. Kështu që unë pëlqej mënyra e lojës së Zvicrës, unë pëlqej kompaktësia. Tu vlen të theksohet se si punojnë ata në fush, do më thonë njën të sakrifikus për të marrë diçka. Edhe pse, në këtë ndeshje e tha Leci, po kjo ndeshje o konë t'i këtë një kundështari ma të fështirë në fazën tjetër. Do më thonë se në qëfë se Gjermania fiton të atere, realisht do ta nxjerrte një kundështar të dytë prej një grupi tjetër që mund tjetë ose Spanja ose Italia, nuk e di. Nuk e di, varësisht nuk e di, a është me këtë rezultateve të fundit. Apo. Kështu që thash, edhe pse hu barazu loja, Zvicra ka qenë më e mirë, më e pastër dhe më e kjo